الحمد لله رب العالمين له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى إخوانه النبيين وسلام الله عليهم أجمعين. أما بعد, comme d'habitude, mes frères, mes sœurs, je vous rappelle de formuler une bonne intention. Vous formulez l'intention d'apprendre pour gagner de récompenses. Ja agricultorii ne shëndrujnë këtë vend duke kërkuar shpërblimin e Allahut dhe agricultorin që të ndjekni të vëshmërinë dhe në thonë të largu nga çdo haram dhe mi zbatu të gjitha obligimet që na ka obliguar Allahu Teala. Sachez bien qu'il est un devoir de croire au jour dernier, c'est-à-dire au jour du jugement. Celui qui ne croit pas en ce jour-là, il n'est pas musulman. Il est sorti de l'islam. Dijeni se është e detyrë të besosh në ditën e gjykimit, kushdo që nuk e beson atë ditë, në ditën e gjykimit, ka dorur nga Islami, nuk është musliman. Allah subhanahu wa ta'ala قال, Allah ta'ala a dit واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. C'est-à-dire, craignez un jour durant lequel vous reviendrez à la vie pour le jugement de Allah. Ensuite, chaque âme sera rétribuée en fonction de ce qu'elle aura acquis et ils ne subiront pas d'injustice. Allahu Teala thot në Kur'an që ka kuptimin frikësojuni asaj dite, domethënë ditën e gjykimit, në të cilën do të riktheheni në jetë për gjykimin e Allahut, domethënë keni për ngjall. E pastaj çdo shpirt do të jepet ajo që ka përfituar dhe nuk do të plesojë pa drejtësi, domethënë nuk ka pa drejtësi në ditën e gjykimit, sepse atje kemi gjyku nga Allahu Teala. Ce jour dans lequel chaque âme sera rétribuée en fonction de ce qu'elle aura acquis dans ce bas monde. Kjo ditë në të cilën çdo shpirt do të kompenzohet, do ta përfitojë atë të cilën e ka përfituar në jetën e tij të kësaj bote. Il a été rapporté à propos de ce jour qu'il dure 50 000 années. Është transmetuar në një hadith që është transmetuar të shahon se kjo ditë e gjykimit do të zgjatet 15.000 vite. Le jour de la résurrection, le jour du jugement, c'est depuis le premier soufflement du corps jusqu'à ce que les gens du paradis s'installent au paradis et que les gens de l'enfer soient en enfer. Dita e gjykimit, dita e ringjalljes, është prej dytës fryrës e dytë të Israfilit në surë, deri që të njerëzit e xhehenimit të vendosen në xhehenem dhe njerëzit e xhehenimit të vendosen në xhenet. C'est un long journée. Long jour dure 50 000 ans de jours qu'on compte ici. Është një ditë sa 50.000 vite, po vitet e kësaj bote. Çka koha e gjatë e vitet e kësaj bote. Une fois, l'ange Gabriel, alayhi salam, il est venu en prenant la forme d'un être humain, un homme, sans sexe. Il est venu, il est entré dans la mosquée devant un grand groupe des compagnons pour enseigner les compagnons. Et il a commencé de poser des questions au prophète Mohammed alayhi salatu wassalam. Et puis il lui a dit au messager d'Allah, il lui a dit la question au sujet de l'iman, la foi. Le prophète alayhi salatu wassalam, il a répondu ce qui signifie la foi, c'est que tu crois en Dieu
en ses anges, en ses livres, en ses messagers, au jour dernier, et que tu crois en la prédestination du bien et du mal. Ce hadith nous montre qu'il faut croire au jour dernier, et c'est un pilier parmi les piliers de la foi. Është transmetuar në një hadith të pejgamberit alayhi salatu wasalam se një ditë Jibrili alayhi salam me lajka, Jibrili engjëj, ka ardhur tek pejgamberi alayhi salam dhe pejgamberi alayhi salam ankon me shokët e tij dhe ka ardhur me ia mësuar Islamin shokëve të pejgamberit alayhi salam. Edhe u hol para pejgamberit alayhi salam dhe i ka bën disa pyetje. Për pyetjeve që i ka bën Jibrili alayhi salam pejgamberit alayhi salam është çka është imani, çka është imani, çka është besimi. Dhe pejgamberi ju përgjigj duke thënë, besimi, imani është që të besosh në Zotin, në engjëjt e tij, domethënë në melekët e tij, të besosh në librat e tij, të besosh në të dërguarët e tij, në ditën e gjykimit, domethënë ditën e fundit, dhe të besosh në paracaktimin e së mirës dhe së keqes. Domethënë çdo e mirë dhe çdo e keqe ndodh me saktimin e Allahut. Dhe prej këtij hadith e kuptojmë që është obligim të besohet në ditën e gjykimit dhe është pjesë e imanit tonë dhe është nga shtyllat më kryesore të imanit tonë. Allahu Ta'ala nous a informé dans son livre honoré à propos de ce qui va se produire comme épreuve en ce jour éminent. Allahu Ta'ala a dit dans Surat al-Jumu'ah: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. C'est-à-dire, dit, certes la mort que vous fuyez vous rattrapera, ensuite vous serez ressuscités pour le jugement par celui qui sait les choses cachées et les choses apparentes, il vous annoncera alors ce que vous aviez fait. Allahu na ka informuar në librin e tij të nderuar për atë që të ndodhë si sprovë në këtë ditë të madhe. Domethënë në ditën e gjykimit na ka treguar Allahu në Kur'an që çka ka më ndodhur në ditën e gjykimit. Prej fjalëve të tij është Allahu ka thënë në Kur'an që ka kuptimin thuaj me të vërtetë vdekja nga e cila po ikni do t'ju arrije, e pastaj do të ringjalleni për gjykimin nga ai që i di të fshehtët dhe të dukshmet. Më pas ai do t'ju tregojë se çfarë keni bërë. Allah subhanahu wa ta'ala dans le Coran nous a montré beaucoup de détails au sujet du jour du jugement. Pourquoi? Parce que parmi la mécréance de kuffar de Quraysh, ils reniaient le jour du jugement. Le kuffar de Quraysh, ils adoraient les idoles, ils ne croyaient pas au jour du jugement. Ils disaient, une fois il y a la mort, c'est fini. Allah subhanahu wa ta'ala a montré beaucoup de détails dans le Coran, le sujet, qu'est-ce qui se passe dans le jour du jugement. Allahu Teala na ka treguar disa argumente të ditës së gjykimit dhe disa ndodhi që kanë ndodhur të ditës së gjykimit, sepse Qurayshit që janë qenë musliman nuk e kanë besuar ditën e gjykimit. Dhe ata kanë besu punëtave kanë besu, domethënë idhujve, i punëta kanë ndërtu punëte dhe kanë besu se ato janë Zot dhe nuk kanë besu në ditën e gjykimit dhe një prej arsyeve që ka disa spjegime të ditës së gjykimit në Kur'anin famullar është sepse për një tregu Qurayshve që janë kanë jo musliman që dita e gjykimit ekziston dhe do të ndodhe padyshim. Après les 10 grands signes annonciateurs du jour du jugement, il y a 10 grands signes annonciateurs du jour du jugement. Le jour du jugement va venir. À cette époque, viendra un temps où il n'y aura que des non-croyants sur terre. Et c'est à ce moment-là que va se terminer la vie dans ce bas monde. Pas 10 shenjat të mëdha paralajmëruese të ditës së Kiametit, së ditës së gjykimit, domethënë sepse janë 10 shenja të mëdha të ditës së gjykimit, të ditës së Kiametit, do të vinë dita e gjykimit. Domethënë pasi të vinë këto 10 shenja të mëdha të ditës paralajmëruese të ditës së gjykimit, do të vinë dita e gjykimit. Në atë kohë do të vinë një periudhë
kur nuk në tokë nuk do të ketë asnjë do të ketë vetëm jo besimtar, do të s'ka pas asnjë musliman në tokë dhe pastaj përfundon jeta në këtë botë. 7 ans avant la fin de cette vie, il y aura un vent qui passera sous l'aisselle de chaque musulman et tous les musulmans vont mourir. Il ne restera que les non-croyants. 100 vjet para fundit të kësaj jete do të vryë një erë që do të kaloje nën shetullën, nën kara, e çdo muslimanit dhe të gjithë muslimanët do të vdesin. Vetëm jo besimtar do të mbeten në këtë botë. L'ange Israfil, alayhi salam, va souffler dans le corps qui est un instrument dans lequel on souffle et qui est émis un son. C'est un instrument très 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 grand. Et Israfil, c'est son rôle. Il souffle dans le corps pour la fin de ce monde. Ils seront, ceux qui sont vivants sur la terre, qui sont mécréants, ils seront terrorisés en entendant de son terrible, de ce son terrible. Melojka Israfili e ka për detyrë mi fry surit, Boris, e ka për detyrë mi fry ati 2 herë, një herë për fundin e botës dhe një herë për ringjalljen, dhe për të fryje Israfili së pari herë për fundin e botës, ato njerëz, jo muslimanët që janë në këtë botë, do të tmerrohen kur ta ndëgjohen këtë zënë të tmerrshëm. Kanë qenë një zonë shumë i tmerrshëm dhe kanë mund të tmerru dhe suri është një instrument shumë i madh në të cilën mundi me frymën tanë dhe që lëshon një timbull. Les cœurs de non-croyants en seront déchirés et ils mourront suite au son qu'ils vont entendre. Zemrat e jo besimtarëve, jo muslimanëve do të copëtohen dhe do të vdesin nga zërit që e dëgjojnë. Les djinns non-croyants vont mourir à ce moment-là. Il n'y aura pas un seul humain ni un seul djinn sur terre sans être déjà mort. Dhe gjinët jo besimtar dhe gjinët jo musliman do të vdesin në këtë kohë, nuk do të ketë asnjë njeri apo edhe asnjë gjin të vetëm në tokë pa qenë i vdekur. Asnjë njeri, asnjë gjine nuk ka më mbet mbi sipërfaqen e tokës. Les prophètes dans leur temple sont vivants. En ce moment-là, ils vont s'évanouir sans douleur. Pejgamberët janë të zgjuar në varret e tij, të tyre. Por në këtë moment, pejgamberët kanë një rrotë të fikët. Après la mort des humains, les anges vont mourir et le dernier à mourir, c'est Azraïl, l'ange chargé d'ôter les âmes. Mas vdekjes së njerëzve, melojka kanë vdekur se ato kanë vdekur dhe i fundit që kanë vdekur është prej melojshët është melojka Azraïl i cili i ka shpirtët. Certains savants islamiques, ils ont dit, seront exceptés les anges qui sont en charge du paradis, les anges qui sont en charge de l'enfer, et ceux qui portent le trône, et également les femmes du paradis al-Huri, et aussi al-Wildan al-Mukhalladoun, les serviteurs du paradis. Ils sont épargnés de ça. Disa dietarë muslimanë kanë thonë se do të përjashtohen nga vdekja disa engjëlt, domethënë melekët që janë përgjegjës për xhenetin, melekët që janë përgjegjës për xhenemin, kanë thonë se edhe ato melekë që kanë bartin ashin, që janë katër, edhe kanë thonë gratë e xhenetit, të cilat quhen arabisht el-Hur el-Ain, dhe shërbëtorët e xhenetit, të cilat arabisht quhen el-Wildan el-Mukhalladoun. Voilà. Après ce premier souffle dans le corps, Allah ressuscite Israfil qui va souffler une seconde fois dans le corps. Il s'écoulera 40 ans entre le premier et le deuxième souffle. Pas primarios të parë në borë, Allah e ringjall Israfilin, i cili do të fryjë për herë të dy, se Israfili ka me fryjë 2 herë në sur, edhe ja fryjë së dyti herë për ringjalljen,
dhe ndërmjet, në midis pinës së parë në sot dhe pinës së dytë, do të kalojnë 40 vite, do të 40 vite. Tous ceux qui étaient morts vont revenir à la vie, les morts vont sortir de leur tombe et après cela, il y aura l'interrogation. Të gjitha ata që kanë vdekur do të kthehen në jetë, të vdekur do të dalin nga varret e tyre dhe pas kësaj do të ketë pyetje, do të ketë gjykim. Le prophète alayhi salatu wassalam a dit ce qui signifie les gens vont être évanouis au jour du jugement et je serai le premier à me réveiller et quand je me réveille je vois que Moussa alayhi salam a sa main sur un des piliers du trône mais je ne sais pas s'il s'est réveillé avant moi ou s'il ne s'est pas évanoui. Alors on ne sait pas qui va sortir de la tombe, c'est Moussa ou le prophète Mohammed alayhi salatu wassalam. Et ce hadith rapporté par Al-Bukhari. Është transmetuar nga Al-Bukhariu që pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë që ka kuptimin njerëzit do t'ju bëhet efekt në ditën e gjykimit. Dhe unë do të jem i pari që do të zgjohen dhe kur të zgjohen e shoh se Musa alayhi salam ka dorën e tij në një nga shtyllat e arshit. Në shtyllat e pronit. Por unë nuk e di, pejgamberi thotë se ai nuk e din, nëse ai u zgjuar para meje, nëse Musa alayhi salam u para tij, ose nëse nuk ju ka rrotë efektish. Allah subhanahu wa ta'ala a dit ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون في سورة الزمر. C'est-à-dire, et on soufflera dans le corps et voilà que ceux qui seront dans les cieux et ceux qui seront sur la terre seront évanouis, sauf ceux que Allah voudra épargner. Et puis, on y soufflera de nouveau et les voilà debout à regarder. Allahu Teala ka thonë në Kur'an që ka kuptimin dhe do t'i bërëm surit. Dhe ja, ata që janë në qej dhe ata që janë në tokë do t'i bjerë të efekt. Përveç atyre që Allahu do t'i kursejë. Pastaj, ne do t'i bërëm përsëri dhe ja ata kanë qëndruar duke bërë. Le jour du jugement a des stations. Les stations du jour du jugement sont en nombre de 50. Në ditën e gjykimit janë disa stacione dhe numri i stacioneve të ditës së gjykimit është 50. Chaque station dure 1000 années, des années du bas monde. Allah Ta'ala dit ce qui signifie en un jour dont la durée sera de 50 000 ans. قال الله تعالى في يوم كان مقداره 50,000 سنة. سورة المعارج. Çdo stacion zgjat 1000 vite, si vitet e kësaj bote. E Allah Teala na ka mësuar në Kur'anin famëlar që ka kuptimin kësaj ajeti në një ditë, domethënë ditën e gjykimit, në një ditë që zgjat sa 50,000 vite. Cependant, ces stations paraîtront aux pieux moins longues que la durée d'une prière prescrite. Ils vont être apaisés, les pieux, dans le jour du jugement. Megjithatë, këto stacione do t'i duken për të devotshëm, do të duken për të devotshëm, si më të shkurtra se ku e zgjatja e një namaz që e zbatojnë në këtë punë. Quand le prophète a parlé du jour du jugement, ils ont dit, oh messager de Allah, il est très long. Il a dit, le prophète, ce qui signifie, par celui qui détient mon âme, par sa puissance, le croyant accompli sera soulagé au point que ce jour-là paraîtra pour lui moins long qu'une prière prescrite qu'il accomplit dans le bas monde. Kur ka folur pejgamberi alayhi salam kur e zgjatën e ditës së gjykimit, shokët e pejgamberit kanë thonë se por sa e gjatë do të jetë kjo ditë. Kur i ka treguar se do të jetë 50,000 vite.
Qysh pejgamberi ju ka përgjigjur, pejgamberi ka thonë alayhi salam, që ka kuptimin pashaat, do të thonë pasha Allahun, që me pashaat që më mban shpirtin tim në fuqinë e tij. Besimtari i plot do të letësohet aq shumë saqë ajo ditë do të duket më e shkurtër se një namaz që e ban, do të thonë, gjatë jetës së tij, të cilin ai e kryen në këtë botë. La résurrection, c'est la sortie des morts de leur tombe, après la création de leur corps qui avait été assimilés par la terre, s'ils font partie des corps qui sont assimilés par la terre. Ringjallja, tash u jam për ringjalljen. Ringjallja është dalja e të vdekurve nga varret e tyre pas krijimit të trupave të tyre, të cilat ishin asimiluar nga toka, do të thonë kanë humbur toka, nëse janë pjesë e trupave që janë asimiluar nga toka, se disa trupa përjashtojnë nga asimilimi i dhehut në varrin e tij. Qui son corps ne sera pas assimilé par la terre, ne sera pas mangé par la terre. Les prophètes, alayhim salatu wassalam, les martyrs de guerre, aussi certains saints, pas tous les saints, ils seront intacts dans la tombe. Ils vont sortir, et ceux que leur corps est assimilé par la terre, il sera le corps reconstruit de nouveau et ils vont sortir de leur tombe. Kujt, ka shumë të shpjeguar kujt trupi i të cilave njerëzve në rolin e tij nuk do të prishet, nuk do të asimilohet nga dhehu. Është trupet, të gjitha trupet e pejgamberëve, të gjitha trupet e dëshmuar të luftës dhe disa prej trupave të evliaut. Allahu Ta'ala a dit: Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Ce qui signifie, nous les rassemblerons et nous n'en laisserons aucun de côté. Ils seront tous rassemblés. Où seront rassemblés? Ils vont sortir de leur tombe. Ils sont amenés où? Je vais expliquer. Allah Teala ka thonë në Kur'an që ka kuptimin, ne do t'i mbledhim, do t'i bashkojmë, do t'i tubojmë ata dhe nuk do të lëmë asnjë hanësh. Po thotë ku do t'i mbledhim, do të jetë të mbledhur këto njerëz dhe e gjinët, kam shpjeguar tash. Les gens seront rassemblés en 3 catégories. Une catégorie des gens qui seront habillés, assis sur des montures dont les brides sont en or, nourris et abreuvés. Il s'agit des pieux, des prophètes, les martyrs, qui sont agréés par Allah. Ces gens, ils n'auront pas la peur. Ils ne craignent que Allah subhanahu wa ta'ala. C'est la première catégorie. Tubohen njerëz në ditën e gjykimit në 3 kategori. Do të thonë 3 kategori kanë munduar njerëz në ditën e gjykimit, por flet ora për kategorinë e parë, për kategorinë e të devotshëm, për kategorinë e evliave dhe pejgamberëve, dhe të cilët kanë munduar në ditën e gjykimit ato. Thot Hoxha se kjo kategori njerëzish, kanë njerëz të mirë, Zoti na bën lutem Allah Teala që na bën të humbi të jemi të kësaj kategorie. Kjo kategori njerëzish kanë një kohë të veshur, të ullur në kafshë, kanë me pas me hongër, të ushqyrë, dhe kanë me pas me pi. Les gens de la deuxième catégorie seront pieds nus et dénudés. Il s'agit des désobéissants, les grands pécheurs qui ont décédé sans se repentir. Et une troisième catégorie, des gens qui seront pieds nus, dénudés et traînés sur leur visage, ce seront les mécréants. Sa për kategorinë e dytë, Hoxha po thotë se janë mëkatar të mëdha. Do të thonë mëkatar të mëdha që kanë vdekur pa u penduar. Këto mëkatar të mëdha që kanë vdekur pa u penduar, kanë u tubu, do të jenë në tubim, kanë të zbardhur dhe të zhveshur. Dhe kategoria e tretë janë jo muslimanët, do të thonë janë shahirët. Dhe kjo kategori Allah Teala ban që këto njerëz janë të zbardhur, të zhveshur, plus asaj kanë njamur ftyrët e tyre edhe kanë ngrenë zhak toke, kanë ndërrëshur zvarin të ftyrat e tyre deri në vendin e tubimit. Aïcha, que Allah l'agrée, quand elle a entendu ça, elle a posé la question au prophète. Nous,
ils vont voir leurs ondes de pudeur. Il lui a répondu en lisant ce verset du Coran. Allah Ta'ala a dit لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. C'est-à-dire, chaque personne aura ce jour-là quelque chose qui la préoccupera. Chacun, il est occupé de... Parce que les gens, en général, ils ont peur, tellement peur de ce jour-là. Kur Aisha, gruaja e pejgamberit alayhi salam, e kanë dëgjuar se në ditën e gjykimit disa njerëz kanë kanë zbathur dhe të zhveshur, e ka pyetur pejgamberin alayhi salam duke thonë, po për zonin e avretit që shkon. Dhe pejgamberi u përgjigj duke thonë, çdo njeri do të ketë diçka në atë ditë që do ta shqetësojë, ta merakose atë. Seulement les prophètes et les vertueux et les pieux et les martyrs qui sont agréés par Allah, ils n'ont pas peur. Ils ne craignent que Allah. Pourquoi? Parce qu'ils ont déjà reçu les bonnes nouvelles. Déjà. Mais les autres, c'est un jour très difficile pour eux. Vetëm pejgambert, dëshmorët e luftës, dëshmorët dhe e vjot, nuk do të kenë frikë në ditën e gjykimit, sepse këto janë lajmëruar para se në orë dita e gjykimit se janë shpëtimtar. Lusin Allah Ta'ala që të na mojë dhe në mirë në ditën e gjykimit. Il a été authentifié que le Sham, la région de Sham, sera la terre de rassemblement. Les gens sortiront de leur tombe et seront dirigés vers la terre du Sham. Ensuite, ils seront transportés lorsque les montagnes seront aplanies vers une obscurité au voisinage du Sirat. C'est quoi la région de Sham? C'est la Palestine, la Jordanie, la Syrie, Liban et une partie de la Turquie. Cette région s'appelle Sham. Tous les gens qui sortiront de leur tombe seront amenés à cette région-là. À cette région s'appelle Ardou Sham, la région de Sham, Ardou al-Mahshar. Après, ils seront amenés à un endroit à côté de Sirat, le pont, Zulma. Après, cette terre sera transformée. Et je vais expliquer. Është vërtetuar se shomi do të jetë toka, vendi I grumbullimit, vendi I tubimit. Njerëzit do të thonë kur kanë dalë nga varrezet e tyre, nga vorret e tyre, kur kanë dalë për ngjallën, kanë drejtuar në tokën e shomit, do të thonë kanë tubuar tokën e shomit, do të drejtohen në tokën e shomit. Pastaj ato do të transportohen, do të kanë dërguar masi të rafshohet malët në një errësirë, prej errësirave në afërsi të Sirat, në të urës që është ura mbi xhenem. Shomi është vendi ku është Libani aktualisht, në tash Libani, Siria, një pjesë e Turqisë, La Jordania dhe Palestina. Allah subhanahu wa ta'ala قال, Allah ta'ala a dit ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا هذا يوم القيامة فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. Ce qui signifie, il t'interroge au sujet des montagnes, dis, mon Seigneur les dispersera comme la poussière. Les montagnes seront comme des poussières. Et les laissera comme une plaine dénudée, dans laquelle tu ne verras ni tortuosité, ni dépression. Allah Teala thot në Kur'an famlar që ka kuptimin dhe të pyesin ti, dhe të pyesin ti o Muhammed, dhe të pyesin ti për malët. Thuaj, Zoti im do t'i shpërndajë si pluhur dhe do t'i lere si një fush e zhveshur, në të cilën nuk do të shihni as përdrejje, as rrim. Après, ils seront ramenés sur la terre, que ses caractéristiques auront changé. Les gens seront sur une terre plate. Il n'y a pas ni de montagnes, ni de vallées. Très large, blanche, comme le prophète il a dit, alayhi salatu wassalam. Pastaj,
ata do të kthehen në tokë pasi të ketë ndryshuar karakteristikat e tokës, kanë ndryshuar, kanë qenë rrafsh, në rrafsh, nuk kanë pas lubina, as rigje, nuk kanë qenë rrafsh, dhe kanë kur bon të më toka rrafshin, atëherë do të shkojnë në vendin e lubinës. Le messager de Allah, sallallahu alayhi wa sallam, a dit ce qui signifie le peuple sera rassemblé le jour de la résurrection sur une plaine blanche avec une teinte rougeâtre comme la miche de pain blanc sans aucune marque mise en place pour personne. La terre sera comme ça, très large, et les gens seront sur cette terre pour être jugés. Allah subhanahu wa ta'ala change la forme de cette terre. Il n'y aura plus ni des montagnes, ni des vallées, ni des traces. Les gens ils seront sur cette terre. On l'appelle en arabe Al-Ardul Mubaddala, la terre changée, modifiée, plate, blanche comme l'argent. Dërguari Allahut alayhi salatu wasalam ka thënë në një hadith që ka kuptimin, populli do të mblidhen në ditën e ringjalljes në një fush, në një rrafshin të bardhë, në një nuancë të kushërënt si buka e bardhë, pa asnjë shenje të vendosur për askën. Domethënë, toka në të cilën na do të grumbullohemi, në të cilën na do të grumbullohemi, do të jetë e rrafsh, nuk ka pas asnjë tash, asnjë lugim, asnjë porsin, asnjë dikon të mundshë, nuk ka pas ndaj des, toka më e rrafsh si supersinja dhe e bardha si argjenti, në atë njerëz kanë gjyku, e lusim Allah dhe Allah që gjykimi jonë të jetë i vetë në ditën e gjykimit. Parmi la difficulté de ce jour, le soleil sera rapproché de la terre et les humains, sauf qui sont réservés par Allah, préservés par Allah, souffriront terriblement de son ardeur. Presprove të ditës së gjykimit është që dielli do të afrohet më shumë nga toka, nga afërsitë e tokës, dhe njerëzit, përveç atyre që janë të ruajtur nga Allahu Teala, do të ruajnë mërzimisht nga zjarri i tij. Le prophète, il a dit ce qui signifie le jour du jugement, le soleil sera rapproché de la création au point d'être à 1 mille d'eux. 1000, c'est une distance utilisée à l'époque, c'est 1500 coudées. Et il y a un avis 3500 coudées. Le soleil s'approche vers les gens à cette distance-là. Et les gens qui ne sont pas agréés par Allah souffriront de cette chaleur. Pejgamberi alayhi salam ka besuar për hadith të tij që ka kuptimin ditën e gjykimit, dielli do t'i afrohet aq afër krijimit, saqë është 1 milë larg tyre. Milë shash, milë është një matje, një kur me marë sinët, atëherë kanë marë të më thonë kohën e rashme, është, kanë thonë disa djetarë, është 1500 kubitësh, kubiti është të më thonë 3 marë dhe kishtave dhe të gryllit, apo 3000 kubitësh i banë 1 milë. Alors, les hommes seront alors dans la sueur en fonction de leur action. Il y en aura donc parmi eux dont la sueur atteindra les chevilles. Il y en aura dont la sueur atteindra les genoux. Il y aura dont la sueur atteindra les hanches. C'est ce qu'il a dit le prophète, ce qui signifie alayhi salatu wassalam. Il y aura dont le sueur atteindra le niveau de la bouche, comme l'atteint la bride. Chacun sa situation. Mais les vertueux, les martyrs, les prophètes sont préservés par Allah, où il y a l'ombre du trône, ils ne seront pas dérangés par la chaleur du soleil. Et le sueur de celui-là ne sera pas mélangé par le sueur de celui-là, ni le sueur de l'autre. Chacun selon ses actions, ce qu'il a fait ici. Pastaj vazhdon hadithi i pejgamberit alayhi salam, kur tha ditën e gjykimit dielli do t'i afrohet aq afër krijimit saqë është 1 milë nga larg tyre. Pastaj vazhdon duke thonë kështu që njerëzit do të ndjersiten, do të njerëz, disa njerëz në varësi të veprimeve të tyre. Domthonë sipas veprimeve që kanë bërë. Kështu që prandaj mes tyre do të ketë
disa djersa e të cilave do t'ju arrijë deri te kyçet e këmbës, do të ketë disa djersa e të cilave do të arrijë deri në gjumë, ka disa që kanë arrijë deri te ijet dhe ka disa djersi që kanë arrijë deri te goja. Dhe atje përveç pejgamber, njerëz të mirë, evlijar dhe dëshmorët që kanë qenë në jetën e Ashit, ato njerëz tjerë, domthonë gjunaqarë të mëdha që kanë vepruar pa u penduar dhe çafirët kanë qenë në gjillin dhe nuk ka shpër si këto nuk ka 40 dogradë apo 40 dogradë, kanë qenë alo më shumë më nxehtë dhe ndjersa e mirë prej tyre nuk shkon te ndjersa e të tjerë dhe nuk evaporohet, po rrin trupin e tij derisa do kujton si janë tu bufot në ndjersën e tyre po nuk vdesin. Après longtemps, les actes seront exposés aux esclaves et il sera exposé à chacun les actes qu'il a fait dans le bas monde. Chacun, il va voir ses actes. Chacun, il aura un livre et il va voir tout ce qu'il a fait. Ces péchés qu'il a fait ici sans se repentir, il va les voir. Si on a fait la repentance, ça va être effacé. Mais s'il est décédé sans se repentir de ses péchés, il va tous les voir. Les bons actes et les mauvais actes. S'il s'agit d'un mécréant, pas de bons actes pour lui. Ses actes seront exposés. Pastaj në ditën e gjykimit veprat do t'u ekspozohen robëve. Do të thonë të gjitha njerëzit kanë ekspozu vepra. Çfarë do të thonë të gjitha njerëzit kanë bërë vepra të tyre, qoftë të mirën apo të keqen. Po për çafirin nuk ka asnjë të mirë në ditën e gjykimit, sepse duhet t'i jap të mirë, nëse ja jap të tij, ja jap në kësaj në këtë botë, por në botën e përtejme, në ditën e gjykimit nuk ka asnjë të mirë në muslimanin. Kurse muslimani varet nga veprat e tij, disa nëse kanë vepruar mirë, kanë bërë mirë, disa nëse kanë vepruar keq, kanë bërë keq, e lutem Allah Taala që të jeni atë që kemi bërë mirë. Po kjo është një mësim për neve, një rikujtim për neve, se në ditën e gjykimit secili prej neve kanë po veprat e tij të këqija, nëse ka vdekur pa u penduar, sepse nëse vdes pa u penduar nga mëkatet e mëdha, i po atje ka mëkatet dhe është rrezik për jetën tonë mas vdekjes, nëse ki vdekur pa u penduar nga mëkatet e mëdha, lutem Allah Taala që të na mëson për atyre që të pendohen nga mëkatet dhe të zgjohen nga gjumi i tërë që kanë kazhuar në mëkat. Le messager de Allah, sallallahu alayhi wa sallam, a dit ce qui signifie: il n'y aura personne d'entre vous sans que son Seigneur ne lui parle au jour du jugement, sans aucun interprète entre Allah et lui. Alors, sauvez-vous du feu de l'enfer, même avec une demi-date donnée en charité. C'est Allah qui va juger, ni l'ange Gabriel, ni le prophète, ni un autre ange. Qui va juger les gens? C'est Allah. Chacun de nous, le jour du jugement, va être jugé par Allah. Comme le prophète, il a dit, alayhi salatu wassalam, il n'y aura pas un traducteur, un interprète. I dërguar i Allahut na mëson në një hadith që ka kuptimin nuk do të ketë asnjë prej jush që Zoti nuk i fol atij në ditën e gjykimit, pa ndonjë interpretues ndërmjet Allahut dhe ndërmjet atij njeriu. Pra shpëtojeni vetëm nga zjarri i xhenemit dhe me një gjysmë dhuruar për bamirësi, sepse duhet një muslimani duhet me vepru veprat e mira edhe nëse është për një një gjysmë apo një ushish muslimanit, atëre bënje se nuk e din me të cilën veprën do të shpëtosh dhe do të vish në xhenet, sikur nuk e din me të cilën veprë e keqe mundur në ti mundësi në rrugën e xhenemit. Après, les actes seront pesés. Allah subhanahu wa ta'ala a dit: وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقِّ فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. Alors, les actes des esclaves
qui seront pesés. Pastaj, veprat e njerëzve do të peshohen. Domethënë ka bën një peshorje me të cilën kanë mu peshu veprat e njerëzve dhe thamë se ju muslimani nuk ka asnjë vepër të mirë nëse ka vdekur ju musliman, domethënë si ju besimtar ka vdekur nuk ka asnjë vepër të mirë, domethënë të peshohen, nuk peshohen vetëm peshohen veprat e këqija dhe të futur në xhenem. Kurse muslimani dhe të shohim se muslimani ka veprat e mirë dhe ka veprat e keqe, disa muslimanë kanë veprat e keqe, disa muslimanë s'kan asnjë vepër të keqe e do të folë ura lidhje me këtë. Mais il y a des sujets que je n'ai pas encore parlé. Le jugement, la personne sera jugée par quel sujet le premier? Chaque personne au sujet de la prière. Le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit ce qui signifie les premières des actions pour lesquelles l'esclave d'Allah sera jugé le jour de la résurrection seront ses prières. Si elles sont en ordre, alors il aura prospéré et réussi. Si elles sont incomplètes, alors il aura failli et perdu. E para nga veprat për të cilat robi i Allahut do të gjykohet në ditën e ringjallës, do të ditën e ringjallës e ditën e gjykimit, do të jenë namazet e tij. Nëse ata janë në rregull, atëherë ai do të ketë përparuar dhe do të ketë pasur suksesin. Dhe nëse janë të paplota, më në mirë këtë fjalë, nëse janë të paplota namazet, por këto kërkojnë namaz obligim, atëherë ai do të ketë dështuar dhe humbur. Qysh njeriu humb me shku munis në botën e papejme në ditën e gjykimit pa e folur namazin, apo duke pas namaz bërsh. Namazin është nga shtylla kryesore të islamit, nuk ka diskutim. Në namaz, a e banja se ban, për dush me bon, pik. Dush me bon, që nësi i smuar, përveç ato shka përjashojnë me një arsye të deshme si pas islamit, dhe jo si pas qetit, po mu se jemi për namazin, sepse atë shirni se namazin do të jetë prej prej temës për të cilën kemi në tykë së parë. Lusë në Allah dara që të na bojnë të dojnë namazin ma shumë. Et les premières choses qui seront jugées entre les gens le jour de la résurrection sont les affaires de sang. Quand il y a des conflits, celui-là, il a tapé celui-là, il a insulté. La première chose du jugement au sujet du sang, c'est-à-dire les meurtres et les choses similaires. C'est un hadith rapporté par Muslim. Ce hadith montre la gravité et la dangerosité de ce genre de péché. Le premier sujet que chaque personne individuellement sera questionnée au sujet de sa prière. Et quand il y a du jugement entre les gens, au sujet des gens, des conflits des gens, au sujet du sang. Quand quelqu'un, il tue quelqu'un injustement. C'est ça. Alors chacun de nous, il se prépare. C'est Allah qui va juger. Thot pejgamberi alayhis salam në mëson për hadith të tij që ka kuptimin gjërat e para që do të gjykohen mes njerëzve në ditën e ringjallës, në ditën e gjykimit, është puna e gjakut. Domethënë kjo hadith është i transmetuar nga Muslimi dhe kjo hadith na vjen të ditur se në njerëzve që kanë gjykuar në hapin e tjetrit është puna e gjakut. Çfarë vjen puna e ndysës, nëse ti e kanë bërë dikush pa të sigurtan, ta me rënd dodari për të punë, dhe dodaria atje në ashtë dodari tonë, kur e një gjykosin e një të shmiron pare, apo në përrajot, babjot, apo mutra jote, jo. Atje, kur ti në të gjykat as pingamere e Islam, në të gjykat as një meroqe, po kanë në gjyku Allah të arre, e në kip ku me hip të atësin në gjykimin, dhe të me pasur kujdes. Dy, tonë me sënë dy. Para është se individualisht, në sësi të njerëve, kemi në fitur lidhje me namazën tona, por nëse ka të bëjë me ditë kanë zëdën me hapin e ditë, kemi në fitur lidhje me punën e gjakut, punën e ndysës, dhe shkashtë edhe të gjashme në ta. Et la terre témoigne en faveur de la personne ou contre lui. Le corps, la peau, les yeux, les oreilles parlent par l'ordre d'Allah pour témoigner en faveur de la personne ou contre la personne. Et le kafir, le mécréant au début,
il sera empêché de parler. Et son corps va témoigner. Allah subhanahu wa ta'ala a dit اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. C'est-à-dire, ce jour-là, nous scellerons leur bouche, tandis que leurs mains nous parleront et que leurs jambes témoigneront de ce qu'ils avaient accompli. Alors, chacun de nous, il se prépare. C'est un jour où il y a des choses anormales va être montrées. Ani se duke shef kurkush duke bën nekatin apo duke bën padrejtësi të but, dijeni se toka ka më dëshmuar për ty apo kundër tyje, ka më dëshmuar dora jote, ka më dëshmuar syri jot, ka më dëshmuar veshi jot, sepse Allahu Teala i bën të folë syri, të folë bukë, të folë veshi, të folë dora, të folë komba, në ka të folur, dhe nëse folë shkapull, ka me folë shkatikon, nëse i bon vepra të mira, në është për ti, po nëse i bon vepra këshia, dhe të jetë kundër ti. Non je nën këtë mirë, se edhe nëse i të e thonë me kodin vetë mas, prap i me posë dëshmitarë në ditën e gjykimit, se kanë një dëshmi, kundër atej nëse i dikur, po u kënduar, dhe për qafirin për ju muslimon në vëdërën në kanë asë me kohë, kanë janë dyrur gojën, dhe këto në mësën si pas ajetit kuranor i cili ka kuptimin, këtë ditë do të abulosin, do të jam dyrën i gojën e tyre, në më muslimanve, dhe sa duart e tyre do të na flasin. Dhe këmbët e tyre do të dëshmojnë për atë që kishin bërë. Në do të kanë dëshmitar për atë keqen që i bon, e lutim Allah Teala që na bëjë që të kalojnë lehtësisht këtë sprovë. Il y a des gens qui prennent leur livre des actes avec la main droite. Et il y a des gens qui prennent leur livre des actes avec la main gauche derrière eux pour être humiliés. Allah subhanahu wa ta'ala a dit فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ, c'est-à-dire celui qui recevra son livre en sa main droite. فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا, c'est-à-dire sera soumis à un jugement facile. وَيَنْقَلِبُ إِلَى أَهْلِهِ مَسْرُورًا, il retournera réjoui auprès de sa famille. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو سُبُورًا. Allahu Teala ka thonë në Kur'an që ka kuptimin atij të cilët sepse thot Hoxha, pas në thonë ajetin kuranor, thot Hoxha se në ditën e gjykimit ka me thot disa libra që njerëzit kanë menduar, po njeri i mirë ka mori me din në trajtorë se gjatë ka njarron dhe të përpara, ose njeri i kesh ka me ju muslimoni për shembull, ka me mori librin e tij nga dora e majt, po mbas shpinë. Dhe kjo është ajeti kuranor në mëson këtë. Allah Teala ka thonë që ka kuptimin atij të cilit do t'i jepet libri i tij në dorën e djathtë, do të ketë lehtë llogari. Dhe do të kthehet në familjen e tij i gëzuar. Pse i gëzuar? Se ka fituar. I gëzuar sepse ka të mira në librin e tij, e ka qenë me tregut një që e ka në librin e tij, e shkon gëzuar tek familja e tij, tek të afërmit e tij për një treguar. Kurse në të kundërtën, thotë Allahu Teala, kurse atij të cilit do t'i jepet libri i tij pas shpine, do të lutet për të vdekur, por nuk ka vdekje më. Në këta është mirë me medituri dhe me këta. Në ditën e gjykimit kemi njerëz që kanë më lutë për me vdekje. Kush në këtë botë, përveç ato që duhet të marrë rase, lutet për me vdekje. Kemi qef me jetu gjatë, po, sa ma shumë, kemi qef me jetu nëse jemi shnet. Por ditën e gjykimit që shumë ka më sprova, që shumë ka më të nërushme sprova, se ka njerëz që kanë me kërku vdekje. Dhe thot kanë më lutë për të vdekur, dhe do të gjigjet në një zjarr flatorus, se nuk kanë me vdek, por kanë me shku në xhehenem, e lutim Allahun që na ruaj nga ky moment. Il faut croire qu'il y aura dans le jour du jugement la balance sur laquelle seront pesés les actes, ce jour-là qui est semblable aux balances du bas monde, avec une potence de 2 plateaux, mais elle est extrêmement grande. Qui va balancer les actes? Il y a de feuillets de bons actes et de feuillets de mauvais actes.
c'est l'ange Gabriel et l'ange Mikaïl. Chacun de nous, ses actes seront pesés. Le kafir, le mécréant, il vient, il n'a pas de bons actes. Le musulman, il y a des gens qui viennent avec des bons actes et des mauvais actes. Et tous seront pesés pour montrer la justice de Allah subhanahu wa ta'ala. Le dit Nejimi, quand on y pêcheur, les pêcheurs de Nizilien, quand ils pêchent le Pratemira, après les Pratechina. Les pêcheurs, il y a dit que ce Jim, quand si pêcheurs, il y a que ça y est. Pêcheurs, maintenant, de la vente contre la Kandash, les Kodik Yota, maintenant, pour pêcheurs, des Praimim Mignon, des Praiketcher, nous petit de nom. Avec eux, maintenant, pêcheurs, il y a acheté Shumemove, les couches pour des pêcheurs, il y a dit pour des ملائكة جبريل عليه السلام ده ميكائيل كودت ملائكة كانوا كودس پر بشور میتونه جبريل plus asol anche se ogni minion person de pratemira de minion person de pratecia por atot can de pratemira de can de pratecia por atot can de pratemira de person de pratemira por atot can de pratecia si eu musliman de person de pratecia de șcat person de ație person disabili librat și na cașcultul melodică cu jat de stul atot libru de person ație Celui qui ses bons actes pèse plus lourd que les mauvais actes, il entrera au paradis sans d'être châtié. Celui qui ses mauvais actes pèse plus lourd que les bons actes, il est sous la volonté de Allah. Peut-être sera pardonné, peut-être sera châtié. Pourquoi sera pardonné? Parce qu'il est musulman. Nous, quand on entend un musulman, il est décédé, on fait la prière funéraire en sa faveur, parce qu'il est musulman. Peut-être sera pardonné, peut-être sera châtié. Il va entrer en l'enfer pour d'être châtié. C'est lui que ses bons actes et les mauvais actes sont égaux, on les appelle Ahlul A'raf. Le paradis, il y a une grande muraille. Ils vont attendre, ils ne vont pas entrer au paradis parmi les premiers. Ils vont attendre, après ils vont entrer au paradis, après le premier. Ils ne seront pas châtiés, mais ils vont attendre d'abord. Ceux que les bons actes et les mauvais actes sont égaux. Par contre, le mécréant, il ne vient pas le jour du jugement avec des bons actes. Parce qu'il lui manque une condition importante. La foi. La foi, c'est une condition importante pour avoir des récompenses. Che piota e deve seguire per un pesciu mașum se che piota e deve seguire atere ca mișcun genet pasive. Asta e în grupi du naș ato muslimane posile peșa tudi piota ți-am învie de nivel. Nu aș ca o vita dină se ca o vita fșia. Tu ca mișcu ato, de la ca mișcun genet. Ori ca mișcu genet de fapt, ca mișcu masanina, ca ne posti, ca ne prit fac para să minge, nu ca nu de nu, o să mișcu un genet netăpat. Niveli netăpare. Se ca non i ca orde niveli i nekota. Cu se ată muslimane, că sigă ca mașum juna, se pumpe mira, non ce piota e cum se cheșe, că șon mașum se piota e cum se mir, ato muslimane, do të jenë në mëshirën e Allahut, dhe në vullnetin e Allahut. Nëse dën Allahu Teala i mëshiron, nëse dën Allahu Teala i dënon. Kurse ju muslimani në ditën e gjykimit nuk ka asnjë grims punë të mirë. Domethënë vetëm pjata e punës së keqe ka me pëshu dhe ai do të futet në xhehenem. Pse? Sepse ju muslimani, ju besimtari nuk e ka kushtin parsor, kushtin kryesor për të hyrë në xhenet, i cili është besimi në Allahun dhe në pejgamberin e tij Muhammedin alayhis salam. E kjo na tregon
se shishtohet disa vjetar këshit si zilitit ashtë la ilaha illa Allah, dhe duhet me thonë se nuk ka njëri i cili është ju musliman që ka me një gjenet. Ju muslimani pra me shku se des ashtu ka me shku në gjenet, dhe me thonë si shkajtimi ma të shtrejnë në jetën e juaj dhe se harënkor është besimin e Allahut dhe besimin e pejgamberit e tij dhe marrjen tek deri në finimin e jetës. Et les gens vont passer sur le sirat. C'est quoi le sirat? On doit croire qu'il y a un sirat. C'est un pont qui surplombe l'enfer et auquel les gens parviendront. L'une de ses extrémités est sur la terre changée, sur laquelle il y a le rassemblement, et l'autre extrémité de ce pont atteint le voisinage du paradis et par-delà l'enfer. Alors, il y a la terre de rassemblement où il y a le jugement, il y a le pont. Il est très difficile. Dessous, il y a l'enfer et de l'autre côté, il y a les bassins et après le paradis. Et chacun de nous va traverser. Il y a plusieurs catégories et tout dépend de nos actes. C'est nos actes qui nous poussent à marcher sur ce pont. Il y a des gens qui ne marchent pas, ils volent. Il y a des gens comme un clin d'œil sur le pont. Et il y a des gens qui marchent comme des serpents. Difficilement, il y a des gens qui marchent un petit peu, puis ils tombent vers l'enfer. Duhet edhe të besuar në siratin. Sirati është kjo është një urë. Urë është par ura e cila është mbi Gjehenem, duhem Gjehenem enda, është mbi Gjehenem, mbi Gjehnemit, dhe kjo urë, një anë të urës është në tokën e ndryshuar, dhe tjetra anë të urës është në skalet e parajsit, në skalet e Gjehenimit. Dhe më thonë për me shku në gjenet si cili për muslimani pa tjetër ka në kalu nga kjo urë. Dhe kjo urë është rrezikshme. Por, Zoti ja lehtëson muslimanit të mirë dhe disa për njerëzve kanë në figuru se në tek koma e tyre në kanë në pek rrugën e urës, më thonë e siratit, po kanë në figuru. Do kanë në esu, do kanë në shku gjatë si gjatë, do kanë në ranë në poshë të shkaku, par një ashtu, ku është Gjehenim. Në siratit është Gjehenim e vësa rëni të një tjetë në shku të që e urë, dhe ka më thonë Gjehenim i poshë. E kam bani me një shumë mirë kur vjen një haram para syve tuve, për me bon haramu, në bani mirë, se një tjetëre, kam thonë Gjehenim i poshë, dhe të dush në shumë gjenet, a dënë të në ro, a dënë në shudrit. Nëse dënë në shudrit dhe nësë në ro, a dhe në të banë haramu, nëse të një hundu, në të burë një ashtu të burë, nëse tës si i muslimat. Abu Sa'id al-Khudri, qu'Allah l'agrée, le compagnon du prophète, il a dit au sujet du sirat, il a dit Balaghani annahu adaqqu min ash-sha'ra wa ahaddu min as-sayf. C'est-à-dire, il m'est parvenu qu'il est plus fin que le cheveu et plus tranchant que l'épée. La signification est un sens figuré pour dire qu'il est extrêmement périlleux. Abu Sa'id al-Khudri, është mund të shok të pejgamberit alayhi salam, ka thonë, më ka ardhur se është, në mënë për tonë për dojnë fjallë për të serat, në mënë për ura e cila ka lënë në një Gjehenem, shka në të kanë të nësimu që shanë të ura e tëtë, më ka ardhur se është me horë se qinja dhe me e brehë se shpata. Po kjo është një kuptim figurativ që i dhumim, në mënë është në dojnë të ka hore, kjo është për me thonë se është njerëz gjakërisht, në shumë i rrezikshëm. Après, il faut croire qu'il y a Al-Hawd. Chaque prophète, il a un bassin. On l'appelle Al-Hawd. Le bassin est une vérité. C'est un lien dans lequel Allah a préparé une boisson pour les gens du paradis. Ils en boiront avant l'entrée au paradis, après la traversée du pont. Duhet me besuar edhe në el-Hawd, që është një bës, në thonë ku ka një nëndë në brenda, dhe ke bës ku bindët mas urës së siratit. Do me thonë, çdo musliman i cili ka me kaluar urën e siratit, para se me hinë në xhenet, ka me hi nga fusi
nga njëm prej tusave, në thonë dokument kanë ditë tusi I pejgamberit të tij. Le prophète, il a dit, alayhi salatu wassalam, حوضي مسيرة شهر ماؤه أبيض من اللبن وريحه أطيب من المسك وكيزانه كنجوم السماء من شرب منها فلا يظمأ أبدا. Rapporté par le Bukhari et Muslim. C'est-à-dire, la longueur du bassin du prophète est équivalente à une distance de marche d'un mois, tout comme sa largeur. Les coupes disposées autour sont aussi nombreuses que les étoiles dans le ciel. La boisson qui s'y trouve est plus blanche que le lait, plus sucrée que le miel et plus parfumée que l'odeur de musc. Quand on le boit, on boit l'eau de ce bassin, ça vient d'où? Du fleuve de l'Kawthar qui se trouve dans le paradis. Quand on boit de ça, on n'a plus soif. Quand on boit dans le paradis, Inch'Allah, on boit pour désir. On boit pour désir, pour la récompense. Kipos non ki perdu apo punësi I pejgamberit tonë, është transmetuar se punësi I pejgamberit tonë Alizam është punësi më I madh dhe pejgamberi apo dhe thotë është gjatësia e tij është e barabartë me një rrugë tercie, për një muaj, ashtu si gjatësia e tij. Është katror, kupat e vendosur rreth punësit janë po aq të shumta sa yjet në qiell, pija në të është më e bardhë se qumshti, më e hëmbël se mjalti dhe më e përfumosur se era e miskit. Domethënë, në këtë pus do të nxjerrë uji I profetit që është në xhenet, atëherë ai I cili e ten këtë ujë nuk do të ketë më nuk do të pijet më nga ujja, por do të pijet vetëm nga kënaqësia. Nëse ten kalzan në xhenet, ten vetëm prej kënaqësisë e jo se pijet sepse nuk ka që Et nous devons croire qu'il y aura l'intercession, al-shafa'a. Le messager d'Allah a dit, alayhi salatu wassalam, shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. C'est-à-dire, mon intercession est pour les gens de ma communauté qui ont commis les grands péchés. Duhet edhe me besuar në ndërmjetësimin. Ndërmjetësimin edhe pejgamberi na ka mësuar se në një hadith të tij që ka kuptimin ndërmjetësimi do të jetë për mëkatar të mëdha të umetit tem. Domethënë ai që ka bën mëkat të mëdha dhe ka bërë kokën duar, ai ka mundësi me arrit ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu Il y aura de musulmans grands pécheurs. Ils méritent le châtiment dans l'enfer. Grâce à l'intercession, al-shafa'a, ils entreront au paradis sans être châtiés. Il y a des grands pécheurs musulmans, ils sont dans l'enfer et ils méritent par exemple une durée du temps, 10 ans, moins. Grâce à l'intercession, ils sortiront de l'enfer avant que la durée se termine. Grâce à l'intercession. Il faut croire qu'il y aura de l'intercession al-shafa'a. Do të besu se ka ndërmjetësim në ditën e gjykimit dhe disa prej mëkatarëve të mëdha. Domethënë me mirë se kjo ndërmjetësimi ndodh për ne ai muslimani I cili ka vdekur pa u penduar nga një mëkat të mëdha. Jo shahid nuk ka asnjë ndërmjetësim, asnjë ndërmjetësim nga pejgamberi. Domethënë nëse baba e ka pas, nëse babën e ka pas pejgamber, dhe djali ka pas shahid, e ka shumë, nuk ka asnjë ndërmjetësim. Nëse djali ka pejgamber dhe baba është musliman, dhe baba des është konsideruar musliman, ka unë ndërmjetësim për ashtu. Ndërmjetësim është vetëm për muslimanët, të cilët kanë vdekur pa u penduar nga një mëkat të madh, dhe duhet të besuar se ndërmjetësimi mund të ndodhë para se muslimanët të hyjnë në merituar të hyjnë në xhenem. Domethënë para se të hyjnë në xhenem, pejgamberi ndërmjetëson apo dikush tjetër ndërmjetëson, edhe Zoti ja fal për shkak të ndërmjetësimit, ja fal dhe nuk e fut në xhenem dhe shkon në xhenet direkt.
Po që e përfitojnë ndërmjetësimin kur janë të dënuar në xhehenem. Domethënë e kanë merituar për shembull një kohë e zgjatë të xhehenimit për shembull 100 vjet, për shembull por para se një kry ato atë kohën që ka merituar në dënu në xhehenem, dikush ndërmjetëson për ata dhe ai det para se të kryej atë dënimin që ka pas në vend merituar në dënu, dhe kjo ndërmjetësim në duhet çdo musliman patjetër të besojë se ka ndërmjetësim në dënim. Par contre, les mécréants, ils n'auront pas l'intercession. Allah Ta'ala a dit La yajiduna waliyan wa la nasira. Personne intercède en faveur d'un mécréant. C'est lui qui a décédé mécréant, apostat. Il fait l'association au sujet d'Allah. Il est sorti de cette vie non musulman à l'enfer jusqu'à la non-fin. Qu'Allah nous protège. Por që sta shkollit dhe ka përsërit Hoxha, se në vitën e gjimit nuk do të ketë përfetim nga ndërmjetësimi, as domethënë do të ketë përfetim nga ndërmjetësimi një jo musliman, si ka ditë si jo musliman. Qoftë si katolik, krishter, jahudi apo tjetër, apo qoftë si apostatat, domethënë ka dalë nga ka praktikë islamin, domethënë musliman për ka praktikë islamin, shkopin një dojë të kufi që ka mo një gjumë në zimë ato me vepër, si për shembull nëse ka përkrasuar Allahu Teala në krijesat e tij dhe ka vepruar ashtu, ai njeriu, masi të qenë musliman, ai ka ndeshku në xhenem dhe në formë të ndërmjetësim. Dhe tham asaj i do ma shumë në ndërmjetësim. Duhet më ruaj sa ma shumë, sa ma larg haramave, sa ma larg kufrit e lutim Allahu Teala që të na lëvojë në të mirë dhe të sajtë. C'est un jour très difficile. Les mères abandonnent les enfants. L'injuste, ils fuient des personnes qui étaient injustes envers eux. Quand l'homme, il voit son épouse, il était injuste envers elle cette vie-là, il va fuir. Parce qu'il a peur qu'il sera demandé le droit de son épouse. C'est lui qui était injuste envers son père, envers sa mère, envers son épouse, envers son époux. C'est lui qui était injuste. Le jour du jugement, quand il le voit, il fuit. Par contre, c'est lui qui était juste, qui craignait Allah dans cette vie, il ne va pas fuir, parce qu'il était juste. Il a donné chacun son droit comme il faut. Ces jours-là, c'est un jour très difficile. Les cieux vont être cassés. Les anges vont descendre sur la terre. Ce jour-là, le soleil va être jeté dans l'enfer. La lune va être jetée dans l'enfer. Les étoiles vont s'éteindre. Il n'y aura pas de lumière. C'est un jour très difficile. J'ai essayé de donner un petit peu ce qui va passer, les titres. Mais il y a encore beaucoup de détails. Hoxha po thotë se në ditën e gjykimit është një ditë shumë e rrezikshme dhe po na shpjegon se çfarë ditë njeriu nëse ka bën padrejtësinë të botë, atje ka një hik aty në ndërmjet të ka bën padrejtësinë. Domethënë se ti i thon padrejtë nga dy sonë në rrugën tonë, apo në dorën tonë, apo në anën tonë, apo në një musliman i thon padrejtë, një kulturë fort dhe ti rregullu këtë padrejtësi, dhe ti vdekur ashtu, dhe ti po atë njeri që i bën padrejtësi, i hik aty. Njëri se ti nuk ka padrejtësi. E atë e thamë kush gjëgon, gjëgon Allahu, gjëgon Allahu, gjëgon Mishika. Ka në gjëgu Allahu Teala, edhe nuk shqipu me hik. Por, atë thamë është i rrezikshëm, atë Allahu Teala e fut dinin dhe hanën në xhehenem, atë hyrjet kanë në gjukë, në rëmë në drita e hyrët në rëmë në kodri, atë thot Hoxha që qiret kanë mu prish, në rëmë kanë në shohë, kanë në shohë, dhe thot dhe atë kanë bon e rrezikshme dhe duhet me kujtu për atë dhe të vetu dhe vërtënina dhe Hoxha në këtë dërë se ka bon për mbledhje lidhje me stacionet me ndodit që kanë ndodhë në vitën e gjykimit, për një ka folë detajisht, se ka shumë për të folur,
و ان شاء الله ندوش تاخذ ما جانشيك ما جانشيش نيتي. Il a été rapporté, je vais clôturer la leçon par la parole d'Omar ibn al-Khattab, que Allah l'agrée. Il a été rapporté que Omar ibn al-Khattab, il a dit: rendez-vous des comptes à vous-même avant d'avoir à rendre des comptes. C'est-à-dire chacun de vous qui juge soi-même avant qu'il sera jugé. Et embellissez-vous pour la grande exposition. L'exposition des actes sera facilitée le jour du jugement pour celui qui sera demandé des comptes à lui-même dans le bas monde. Allah subhanahu wa ta'ala a dit: يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية في سورة الحق, c'est-à-dire ce jour-là vos actes vous seront exposés, rien de ce que vous aviez fait ne sera dissimulé. Que Allah nous donne le paradis sans être châtié. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Hoje aprofundando dersin me fjalën e një shokut të madh të pejgamberit alayhi salam dhe këto fjalë nuk duhet të mohohen se Allahu sa bukur ka futur i njëri, por duhet të mohohen në zbatu, sidomos kur janë fjalë të një personi si pejgamberi, si shoku i tij dhe si të pejgamberit apo vijat e dietarësh e ditën e sotme. Ka thonë Umeri është i kalit, domethënë është i njëri mai mirë, ma të gjitha pejgamberët është i njëri. Umeri ibn Khattab ka thonë jetë një llogari vetes tuaj para se të keni në dhënë llogari, në të para se të dhënë llogari në ditën e gjykimit, jeti vetes tonë në llogari, në llogaritë e vetes tonë, çdo natë para se të dhënë flet, para asoj punë për Allahun, soi i bimë sot për Allahun, dhe sot i bën ata. Dhe këshirë e fletin tonë, që më të më shumë. Atë hona e vetës e mira, e vetës e keqe. Kjo është në rëmë llogari. E do me vëtu si njerëz të pinë, si njerëz të dehur, dhe me vëtu vetë të qia, dhe të vëna drajim me thonë kuku, reshe dhe kësimin dhe rëdimin dhe të mos fase, të vëna drajim mua ku. Dhe vëdën me thonë, Umeri duke thonë ekspozita e veprave në falë. Për bukuroheni vetëm nga veprat e mira për ekspozitën e madhe. Në bukuroheni vetëm i juaj, që bukuroheni ky shkrimin e bukuru, jo vetëm i juaj, a e gëjone, në ditën e gjykimit që ne bukurojmë, duke thonë veprat e mira, vepra e mirë, në namazin të bukurohen, a gjykimit, si e lejotën nga i prindërve, dhe familjes, dhe rëvarve, në veprat e mira shëman ato të bukurojmë në ditën e gjykimit, dhe thotë ekspozita e veprave dhe të bëhen e lehtësuar në ditën e gjykimit për për ata që kanë dhënë llogari vetes së tyre në këtë botë. Se ai i jep llogari vetes së vet, ai i ka dhënë veprat e këqija, se e din se ko Allah, e din se ko ditën e gjykimit, e din se kanë një veta drejtë në ka qenë asnjë e vend për në orë, dhe kanë pabrit, dhe e din se kanë dhënë llogari. Dhe ai i cili e din këto, edhe i man mund, dhe qatitës e rikultën, së të në rikultën këtë moment, atë do të punoj veprat e mira. Dhe disë në Allah që në Allah që mundur një vetu veprat e mira dhe në fund, ka studuar ajetin Koranur, edhe ajetin Koranur a shumë një rikultu, një statu, dhe ju me non vetëm të me hona ato një të karabisht, që i veka një Koran të ju uta, po ju një një statu që ato. Sot, që komputimin atë, në ditën e gjykimit, do të zbulohen veprat tuaja. Çfarë do të thonë? Më në se ditën e gjykimit gjithë në ballën e mundura në nonë, po jeni të gjitha njerëz. Anki e vend mare për me popa dhe të të duhan, apo, të cilore, apo të gjitha ato. Pas vend mare të gjitha njerëz me po, atje që ka të mund kesh në këtë botë, dhe para njerëzve të mu kështru, kaq është gjithja e disa njerëzve të presht në një gjykimit. Atëherë vepra veprat e mira. Atë do t'ju zbuloj veprat tuaja. Nuk do t'ju shehet asgjë nga ato që keni bërë. Domethënë sorte shërsi. Në një moment ka mos të bëjë ka bërë kush. Më në mend se vetëm mos ne ka bërë kush. Duhet të shef në lojë që kanë gjatë në shmë. E kanë një rafi dhe ato shumë. Edhe ato shkruish, pa shkruish. Dhe
Dit mémoire de mon tête, c'est une vie qui me dit, je vais juste m'avoir voilà pour une continue, une continue de maintenir le plan d'air, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, walhamdulillah, rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا، اللهم تقبل منا طاعاتنا، اللهم اختم بالصالحات أعمالنا، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته، واعف عنا يا كريم. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم ارض عمن علمنا وانفعنا بعلمه يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا أمورنا وفرج كرباتنا وانصرنا على من عادانا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا سؤلنا من الخير يا أكرم الأكرمين. اللهم ارزقنا الجنة بلا عذاب، اللهم ارزقنا الجنة بلا عذاب، اللهم ارزقنا الجنة بلا عذاب. اللهم يا أرحم الراحمين أحسن الختام، اللهم أمتنا على كامل الإيمان واعف عنا يا رحمن. اللهم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين الطف بنا والطف بأولادنا واسترنا واستر أولادنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا وعينا دامعة من خشيتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. على نية التوفيق. الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نهلل ونصلي على النبي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات، رب اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات، رب eghfir li wa lil mu'minina wal mu'minat. Qu'Allah vous protège tous, qu'Allah vous donne le paradis sans être châtié. Et barakallahu fikum.